Gjykata e apelit ka anulluar aktgjykimin e gjykatës themelore të Ferizajt për Dardan Kravicën dhe Arber Seidiun, të cilët u dënuan për vrasjen e Marigona Osmanit, ngjarje e shënuar në muajin gusht të vitit 2021. Gjykata e apelit e ktheu rastin për rigjykim, ndërkohë që dytë akuzuarit do qëndrojnë në qeli. Gjykata dënoi me burg të përjetshëm Dardanin dhe me 15 vite burg Seidiun si bashkëpunëtor në kryerjen e vrasjes së rënd. Apeli pranoi kërkesën e bërë nga avokatët e pandehurve dhe tha se ka patur shkelje procedurale gjatë gjykimit duke rikthyer rastin në rigjykim. Trupa e gjykimit u shpreh se nuk ka patur të dhëna të qarta nëse veprimet e Arber Seidiut janë përputhje me tipare të veprës penale për të cilën ai është dënuar me 15 vite burg. 18-vjeçaria Marigona Osmani u vra në banesën e Dardan Krivçës në Ferizaj. Ky fundi së bashku me Seidiun e dërguan Osmanin në spital Pajet dhe më pas u larguan me shpejtësi prej aty. Sipas hetimeve Krivça, në 21 gusht të 2021, shit abuzoi seksualisht me 18-vjeçaren dhe një ditë më pas ai së bashku me Seidiun e vran Osmanin në mënyrë që të fshihnin veprën penale të përdhunimit. Që të dy akuzohen po ashtu se kanë tentuar të fshehin gjurmët e krimit duke u munduar të fshehin pamjet e kamerave të sigurisë.